Jemi tek një pikë tjetër e rëndësishme gramatikore sot, tek have got. Në fakt, në fillimet e kësaj metode, have got u fut që në fillim, sepse është shumë e përdorur në gjuhën e folur, sidomos në anglisht britanike është gjithandej, në anglisht amerikane është pak sa më rrallë. Por problemi ishte sepse formimi i have got ku have del si folje plot dhe got si folje gjysmë ndihmëse, pasi deri tani have ne kemi parë vetëm si folje të plot, nuk e kemi parë kur si gjysmë ndihmëse, i në nivelin 1 i ngatrojnë nxënësit, prandaj u hoq dhe u vendos këtu ku është tani në nivelin 2. Fillimisht kemi të bëjmë me një pjesë informale, kur themi have got. Çfarë do të thotë? Që nuk e kemi fiks ato rregullat që kemi marrë deri tani, do ketë një si tip devijimi. Devijimi në rastin konkret është që have got, pavarësisht se ka have si folje gjysmë ndihmëse, që deri tani kemi parë vetëm të plotë dhe got foljen e plotë, sërish mbetet në present simple, mbetet në kohën e tashme. Mos shikoni dy fjalë të përdorura bashk dhe të mendoni se kemi të bëjmë me një kohë të re. Kemi të bëjmë me present simple, me kohën e tashme. Have got është një taj gjë me do you have. Dhe më thënë me have, le të themi, të mos kalim në fjallin pyetëse. Me have. Si të themi have, the have got është një taj gjë. Përkëthimi është kam. Si të themi has, a i ka. The has got është po një taj gjë pa a i ose ajo ka. Prandaj, kemi shenjë në barazimit të midis have got edhe have dhe midis has got edhe has. Është thjesht një pjesë informale. Në anglishtën britanike do ishte gjithandej vetëm have got pa fund. Në anglishtën amerikane është goxha më rrallë, le të themi diku tek 50% që do dëgjohet have got dhe 50% që do dëgjohet varianti me have siç e kemi marrë ne tani. Shikoj pak variantet se kur do përdoret have got. E para, për të treguar pronësi, I have a car, ka makinë, si që kemi marrë ne, have është folje plot, dhe I've got a car, ka makinë, me pot njëtin përkëthim, ku have është gjysmë ndihmëse dhe got e plota. Pra, këtu është pak konfuzimi për nxënësit tek fakti që tek I have a car, have e kemi si folje të plot, dhe I've got a car, have e kemi si gjysmë ndihmëse, dhe got na del folja e plot. Për të dhënë përshkrimje për njerëzit, he has big ears, a i ka vesh të mëdhenj, dhe he's got big ears, të shikot në konteksti, nuk mund të themi he's got. Nuk mund të jetë pronësi, sepse nuk ka emër nga pasi të tërgoj pronësi, është vetëm has, po të shikot konteksti, që apostrofës e aktu nuk është is, nuk është pronësi, por është has. He's got big ears, në shkurtim pra he's got, në lecim. Së mundje, I have a fever, jam me ethe, themi ne në Shqipë, fjallë për fjallë kam ethe, dhe I've got a fever, apostrofëve eja është have, jam me ethe po një dha gja, have, gjusë më dimë si e got e plota, ndërsa këtu është have e plota. Dhe në fund, lidhje familjare dhe shëqërore, tani kemi në fjallin pyet se, do you have any children, a ke fëmi, pra, do you është gjusë më dimë si e, have është folje plotë. Tani, kur kalëm tek varianti me informal, themi, have you got any children? Have, nga e plota këtu, kalon në gjusë mëndim se edhe got është folja plot. Të dyja fjalit, sigurisht të përkthejnë njësoj, a ke fëmi? Have got nuk mund të përdoret për veprime dhe për eksperienca, pra nuk mund të përdoret. I usually themi, have a coffee in the morning, zakonisht pi një kafe në mëngjes, have to është pi, nuk është as kam, as ha, e kemi marrë dhe në përkthimin ha, por pi nuk e mbajmë mend nëse kemi përmendur të nivelin 1 apo jo, këtu është pi një kafe në mëngjes, nuk para do të dëgjohet I usually drink a coffee in the morning, po thuajse nuk përdoret fare me foljen drink. Nuk mund të themi, I usually have got a coffee in the morning. Pra për eksperienca nuk do të dëgjohet. Gjithashtu do të keni parasysh se have got nuk përdoret në kohë tjetër përveç se kohës së tashme. Tham që është present simple. Mos shikoni përbërjen që është ndryshe me have got, ka dy folje, por bëhet fjalë për po të njëjtën kohë për present simple. Aty ku kemi have got ose has got, nuk mund të ketë do dhe does. Për çfarë arsye? Sepse tham që have dhe has, këtu është gjysmëndimse, prandaj nuk të ketë më gjysmëndimse tjetër do apo does, sepse vendin e tyre e zë have ose has. Ok, tek lloji i fjalive.